Me anë të hirit të Jezus Krishtit, do të lexojmë nga dhjata e vjetër, nga Zanafila, nga kapitulli i 11, paragrafi i 3. Pra, tek Zanafila, në faqen 11, tek dhjata e vjetër, nga kapitulli 11, paragrafi i 3. Jo, më falni, nga libri i Eksodit, nga Eksodi, kapitulli 11, paragrafi i 3. Dhe Zoti e bëri popullin të ketë hirë në sytë e gjitasve, edhe Mojsiu gëzon të konsiderat e madhe në vendin e Egjiptit, në sytë e shërptorëve të faraonit dhe në sytë e popullit. Pastaj Mojsiu tha, kështu thot Zoti, aty nga besnata, unë të të kaloj për mes Egjiptit, dhe çdo i paralindur në vendin e Egjiptit dhe të vdes, nga i paralindur i faraonit që rrim bifrën, tek i paralindur i shërptores që rrim pas mokres, si dhe pila e pare baptis. Atëherë në vendin e Egjiptit do të ketë një brit më të madhe, që nuk është dëgjuar kur më parë dhe që nuk do të dëgjohet as një herë tjetër. Por kundër asnjërit prej birëve të Izraelit, qofshin ata njerëz apo kafsh, asnjë qen s'ka për të lëvizur gjuhën me qëllim që ta dini se Zoti bën dallimin midis Egjiptasve dhe Izraelit. Dhe tërë këta shërbëtorë të tu do të zbresin tek unë dhe do të përkulen para meje duke thënë: "Nisu ti dhe populli që të ndjek nga pas." Mbas kësaj unë do të nisem. Dhe Mojsiu largua nga faraoni tërë zemrim. Pastaj Zoti i tha Mojsiut: Faraoni nuk do t'ju vërë veshin me qëllim që mrekullit e mija të shumëzohen në vendin e Egjiptit. Dhe Mojsiu dhe Aroni bën tërë ato mrekulli për para faraonit, por Zoti e ngurtësoj zemrën e faraonit dhe ki nuk i labit e Izraelit të dalin nga vendi i ti. Zoti u foli Mojsiu dhe Aronit në vendin e Egjiptit duke u thënë, Ky muaj do të jetë për ju muaj më i rëndësishëm, do të jetë për ju muaj i parë i vitit. I thënit gjithë asamblesë e Izraelit, ditën e 10 të këtij muaj, çdo burr të marrë për vete një qenç, sipas madhësisë së familjes të të atit, një qenç për shtëpi. Por në qoftë se shtëpia është tepër e vogël për një qenç, le të marrë një së bashku me fqinjin më të afërmt, duke llogaritur numrin e personave, ju do të përcaktoni sasinë e qengjit të nevojshëm në bazë të asaj që çdo njeri mund të hajë. Qengji juaj duhet të jetë patëmet, mashkull, motak, mund të merrni një qengj ose një kec. Do ta ruani deri në ditën e 14 të këtij muaji, dhe tërë asambleja e popullit të Izraelit dhe të aferë atë në të ngrysur. Pastaj dhe të marrin nga ai gjak dhe dhe të venë mbi dy shtalkat dhe mbi arkitraun e shtëpive ku dhe të hanë. Dhe të hanë njëshin e pjekur në zjarë, po atë natë. Dhe të hanë atë me bukë, pa maja dhe me barishtë të hidhura. Nuk do të hani fare mish të gjallë apo të zirë në ujë, por të pjekur në zjarë me kokën, këmbët dhe të brendshme që ka. Dhe nuk do të lini asnjë mbetje deri në mëngjes, dhe çdo mbetje deri në mëngjes do ta diçni në zjarë. Do të hani në këtë mënyrë, i ngjeshur, sandale mbathur dhe me bastonin tuaj në dorë. Do të hani me nxitim se është Pashka e Zotit. Atë natë, unë do të kaloj në për vendin e Egjiptit dhe të godas çdo të paralindur në vendin e Egjiptit. Qoftë njëri apo kafsh dhe do t'i laj hakun gjithë perëndive të Egjiptit. Unë jam Zoti. Dhe gjaku do të jetë për ju një shenjë mbi shtëpit, ku ndodheni, kur unë të shoh gjakun, do të kaloj tutje dhe nuk do të ketë plagë mbi ju për t'ju zhdukur, kur të godas vendin e Egjiptit. Amin. Eksodi i përgatitur, pra dalja i përgatitur nga Zoti, për të dalë populli Izraelit nga
popull nga Egjipti dhe hyrja për në tokën e Kananit është tani në zhvillim. Zoti zgjodhi kohën e përshtatshme, zgjodhi personat e përshtatshëm Mojsiun dhe Aronin, i stërviti ata, i ftoi, ju dha fuqi, ju dha pushtet dhe tani me Zoti vepron në Egjipt, në mes të popullit të Izraelit, që ishte slavëruar në Egjipt, me mënyra të mrekullueshme. Në shumë mënyra u mundua faraoni që të pengoj atë rrugdalje që Zoti ka përgatitur, duke bërë dhe mashtrime, por ja që dështoi faraoni. Dështoi dhe në të gjithë këtë kohë, aty ku Perëndia vepronte në mënyrë të mrekullueshme, brenda Egjiptit, duke ju krijuar plagët Egjiptit, Egjiptit dhe më thënë, Zoti bënd të gjërat e ti të mrekullueshme, dhe kjo mënyrë që bënd të Zoti, ishte e domosdoshme që populli Izraelit të servitej. Do më thënë, nëntë plagë bëri Zoti që t'i bijen popullit të Egjiptit duke e parë këtë populli Izraelit. Fillimisht, Zoti bëri që të vendosë shumë peshë në popullin e Izraelit, nga Egjiptasit, por ja që deri atëherë benin tula të pjekura, me duke bërë baltë dhe kashtë dhe benin tula, por kërë ju afrua Mojsiu dhe Faraoni, atëherë Faraoni, u zëmërua dhe tha, të rendoj më tepër me punë popullin e Izraelit në mënyrë që të mos kenë kujdes në fjalet që thot Araoni dhe Mojsiu. Dhe atëherë Zoti e ngriti dorën e tij të fuqishme dhe vazhdoi veprimin dhe paraprgatitjen e daljes së popullit të Izraelit nga Egjipti. Pas 3-4 plagësh, Faraoni e thirri Mojsiu dhe i tha, në regull, atë që me keni kërkuar, që të shkoni 3 ditë rrugë në shkretir ju dhe bitë tuaj dhe bia tuaja, gratë tuaja, e kafshët që keni dhe baktit që keni që të adhuroni Zotin, unë e pranoj këtë adhurim, por unë them të adhuroni këtu në këtë vend. Mos të ikni nga këtu. Dhe këtu vazhdoj ajo që djali të bëdonte të bashkëpunante me Mojsiun, për lavdi Zotit se Mojsiu qëndroi i patundur, qëndroi në urdhrin e Perëndis, qëndroi në pranimet e Zotit, në premtimet e Zotit, se Zoti do t'i nxjerrë në mënyrë të mrekullueshme nga toka e Egjiptit. Pra plotësisht. Shikojmë se si Mojsiu, ndaj Mojsiut, djali vjen dhe i thot një të dytë. I thot: "Flijoni tek Perëndia jon, tek shkretira, por mos shkoni shumë larg. Këtu pran." Dhe përsëri mohojnë Mojsiu dhe për herë të tretë djali përsëri shkon për të ngacmuar Mojsiun duke i thënë, ose të herën e katërt me duket, shkoni të adhëroni, por shkoni vetën ju, ju burat pa fëmijë dhe pa bijat dhe bitë. Dhe përsëri nuk e pranojnë këte, ju thotë shkoni pa fëmijë dhe pa kafshët, i thotë. Por ja që arritën tani që faraoni të mos veproj me në asnjë prov tjetër që të mund t'i pengoj ata që Zoti kishte thënë pra për popullin e Izraelit që të dilnin plotësisht nga Egjipti. Dhe në këtë pozicion të palevishëm të Mojsiut, Perëndia veproj, për para së gjithash veproj në zemrat e Egjiptasve, duke prezentuar Mojsiun, të cilën e arriti që të lartësoj dhe të bëhet i madh për para popullit të Izraelit, por më rëndësishme nga të gjitha, është se stërviti në mënyrë sistematike popullin e Izraelit që të jetë gati në momentin e përshtatshëm për të dalë nga populli i Egjiptit. Erdhi pra gjen pika e fundit, erdhi plaga e fundit, dhe i thot, ka për të goditur, edhe njëherë kam për të goditur popullin e Egjiptit, dhe tani e tutje populli Izraelit në bas kësaj plage, do të çlirohet populli Izraelit që të dalë nga Egjipti, dhe atëhere do të adhuroni në mënyrë të mrekullueshme Zotin, ashtu si kurse unë ju kam premtuar. Tani, vëllezër të dashur, aty këtu vazhden mesazhi ditës së sotme. Shëndron mënyrën Zoti
derisa arriti në pikën kritike, dhe më thënë, shëndron me mënyrën se si të sillet me ta. Deri tani i shikonte Zoti nga larg popullin e Izraelit, i shikonte sigurisht se si e bën dëshirën e Zotit, përveçanërisht shikonte veprën e Perëndisë, ashtu sikur i kishte dhënë pushtet Mojsiu dhe Araonit, në të njëjtën mënyrë shikonte edhe Faraonin nga ana tjetër, ku nuk ishte gjë tjetër përveç se një person i djallit, i cili kishte penguar dhe do të pengonte veprën e Zotit. Por ja që tani erdhi ralla e Perëndisë që të veproj për para popullit të Izraelit dhe të jap urdhra të qarta për të cilat tani duhet që populli Izraelit në mënyrë të kujdeshme të dëgjoj këta urdhërime dhe akoma të ketë kujdes më tepër në realizimin e tyre. Në mënyrë që gjithë populli dhe çdo njeri veçanarisht po të duan që të ti te kalojnë pengesat të cilat ju shfaqen para tyre dhe që kanë për t'ju shfaqur në të ardhmen, në qoftë se duan për t'i shijuar premtimet e Perëndisë. Në fund, gjithmonë Perëndia, në fund të çdo ndryshimi, në fillim, në gjërat e reja, Zoti, pra fillimisht, Zoti vepron, merret me popullin e tij, merret me kombin e shejt, ashtu sikur se thotë fjala e Zotit, me preftërin, me mbretërin e shejt, duke ju dhen urdhra të veçanta dhe të kujdeshme, të cilat janë të domosdoshme, edhe të dëgjohen me shumë kujdes nga populli i Perëndis apo nga njerëzit e Perëndis, por veçanarisht të realizohen me më shumë kujdes akoma. Është e nevojshme, është e domosdoshme, se nuk mundet Perëndia të veprojë një që të bëjë një rrugdalje, një eksod, që të bëhet që të krijojë gjëra të reja, në qoftë se nuk do të jap përpara rastin dhe mundësinë popullit të Perëndisë që të ketë kujdes të madh që për të dëgjuar, pra të dëgjoj fjalët e Zotit me kujdes të madh, duke patur kujdes që të realizoj urdhrat e Zotit, sepse atëherë dhe vetën atëherë do të mundet Zotit të veproj në mënyrë të mrekullueshme. Të veproj me rezultat, në planin e ti dhe në veprën e tij, e cila është eksodi, i cili është rrugdalja e popullit të Izraelit, i cili është shëndrimi, që janë gjërat e reja, të cilat ishin nga fillimi dhe janë gjithmonë në planet e Zotit dhe në zemrën e Perëndisë. Dhe kështu, për herë të parë, Perëndia drejtohet Mojsiut duke i dhënë urdhra të veçanta, duke ia dhënë një nga një, duke i thënë: Lexojmë pra nga kapitulli i 12, paragrafin e 2. Ky muaj, pra ky muaj, do të jetë për ju muaj më i rëndësishëm, dhe do të jetë për ju muaj i parë i vitit, pra gjëra të reja. Tani vazhdojmë në një gjendje të re, dhe Perëndia ka si qëllim dhe don që njerëzit e tij, bijtë dhe bijat e tij, çdo njeri i cili e thërret emrin e Krishtit dhe kërkon dëshirën e Perëndisë, ka frikën e Zotit, interesohet dhe interesohet për veprimet e Perëndisë në jetën e tij, don Zoti që t'i japë mundësinë që t'i japë mundësinë nga njëra anë dhe nga ana tjetër ta ndihmoj duke i dhënë se çfarë ka për të bërë, pra në hollësira. Leqë apostulli Paul na thot, na këshillon që të ecni në mënyrë sipas dëshirës së Perëndisë. Jo, mund të ecni në mënyrë të zgjuar dhe jo në mënyrë të pazgjuar, si duke e përfituar kohën, duke shfrytëzuar kohën. Do më thënë, mëse humbni kohën tuaj me veprimet të tjera, por ndiqni tamam dëshirën e Perëndisë të mirë dhe të përkryer, sepse ditët janë mashtruese dhe
shëndërimi i madh është af i afërm. Dhe thot, do më thënë, tek paragrafi i tretë. I thoni, të e para që tha, i thoni gjithë asamblesë e Izraelit, pra gjithë popullit të Izraelit, ditën e 10 të këti muaj, le të marë gjdo njeri, pja qëfar urdhëje, të marë gjdo burë dhe mundësisht, të marë një qenç për gjdo familje. Gjdo njeri, gjdo familje të ketë të marë një qenç. Në qoftë se familja ishte në numër të vogël të njerëzve, një urdhra të qarta, eh? Nuk i thotë nëse jeni 5 veta në familje të harin një qenç, por nëse është familja e vogël, të thërrisni komshin tuaj në mënyrë që të merrni një qenç të dy së bashku, të dy shtëpi së bashku, dhe të hani mishin. E dyta, qençi që do të zgjidhni do të jetë i patëmet, të jetë jo më tepër se një vjeçar. Nuk do të merrni çfarëdo lloj qençi që të jetë, të madh apo të vogël, por të jetë një vjeçar qençi, të jetë i patëmet dhe motak. Vëllezër të dashur, të mos harrojmë këtu se Zoti na shfaq planin e Perëndis për qençin e Perëndis që ishte i përkryer dhe i pamëkat, që është Jezus Krishti. Të treta, ta ruani deri ditën e 14, ta merrni ditën e 10 dhe ta ruani 5 ditë deri në ditën e 14. Dhe atëherë ditën e 14 të muajit, jo kur të doni ju, por ditën e 14, thotë Zoti, gjithë asambleja e popullit, të gjithë së bashku, çdo njeri veçanërisht dhe të gjithë së bashku në të ngrysur, domethënë në dark, dhe dark atëherë vazhdonte në orën e 6, në orën 6 të orës së sotshme, në 6 mbyllte dera e dita dhe vazhdonte nata. Në të njëjtën orë, të gjithë së bashku do të thërrni atë qenç dhe do të merrni nga gjaku i qençit dhe do të vendosni tek arkitrave dhe tek shtalkat e portave, aty ku do të hani mishin dhe do të qëndroni. Shikoni pra, vëllezër të dashur, momentin dhe hollësirat nga momentin në moment se si jep Zoti. Paragrafi 8. Do të hanë mishin në atë natë, mishin e pjekur, do të piqni në zjarë, do të hani me bukë pa maja dhe me barishtit të hidhura. Nuk do të hani sikur të doni ju, por do të hani të pjekur në zjarë, do të hani me bukë të pa mbrujtur dhe me barishtit të hidhura. Të mos e hani as të pa pjekur dhe as të zirë, por keni kujdes, të hani të pjekur dhe të mos mbesë as edhe një copë mish pa ungren, dhe gjithçka që të teproj, do të diqni në zjarë në fund, dhe keni kujdes, të hani plotësisht, të hani edhe kengen, më fani edhe kokën, edhe kembet, edhe të brendshmet e ti, sepse në këtë mënyrë do të jeni të lidhur, jo të hani as me bijamet tuaja, dhe asë sikur të dëni ju, por të jeni me jenë gjeshur dhe me sëndale mbathur dhe me bastunin tuaj në dorë, pra me shkopin në dorë, me këpuc të mbathura dhe me rip të ngjeshur. Dhe të hani me nëzitim, jo të hani me qëtësin tuaj, por të hani të nëzituar, sepse është Pashka e Zotit, thotë Zoti. Në qoftë se pra do të realizoni holësisht këtë urdhërim, atë të cilën ju porosis, atëherë në atë ditë, në atë natë, më falni, do të kaloj Zoti në përmjet vendit të Egjiptit dhe do të godas gjdo të paralindur si pas profecis se plagës e 14, do të godas të gjithë të paralindurit e Egjiptit, qofshin njerëz, qofshin dhe kafsh, dhe do t'i jap hakun të gjitha perëndive të Egjiptit. Dhe gjaku të cilin do të keni vendosur, gjaku në qenjë që keni vendosur tek arkitrau dhe tek shtalkat e portave, është shkaku i cili do të kaloj, thot Zoti, shaftu sikur se do të gjendeni në atë shtëpi që janë të lirura me gjak, pra shtalkat e portës, dhe nuk do të godas dhe nuk do të ndodh asnjë e keqe tek ju, por në të kundërten ju
do të jeni të ngrenë, do të jeni të bekuar, do të jeni të veshur, do të jeni të gatshëm, sepse në atë moment do të vijë faraoni dhe egjiptianët dhe do t'ju thojnë, hikni, hikni largë, sepse nuk do t'ikni ju vetë, por do t'ju përndjekin që të ikni. Dhe ju, si pas premtimit tim dhe si pas urdhërit tim, do të kërkoni që të merrni të gjithë arin dhe argjendin e Egjiptit, të cilët njerëzit që do t'ju shohin për të që po vdesin të paralindrit e tyre, do t'ju japin, do t'ju japin me gëzim në mënyrë që ju të ikni nga ai vend. Dhe kështu, sikurse e tha Zoti, të përgatitur populli i Izraelit në këtë kohë të madhe apo të vogël të këtyre goditjes që u bëri me plagët, dhe të stërvitur që të realizoi populli i Izraelit këtë vepër, të gjithë pa përjashtuar askënd, as edhe një thundur dhije, thot Zoti, nuk do të qëndroj mbrapa. Të gjithë do të dilni, sepse e dëgjuan me kujdes fjalet e Perëndis dhe ju bindën plotësisht fjalës së Zotit. Erdhen dhe dolen nga populli i Egjiptit, duke e zhveshur popullin e Egjiptit dhe duke ikur në mënyrë të lavdishme. Dhe plani i Perëndis u përmbush plotësisht, pa patur asnjë humbje, pa patur asnjë ndryshim nga urdhërimi dhe pa patur asnjë ndërhyrje të tepërt. U përmbush plotësisht plani i Zotit dhe populli i Izraelit doli nga Egjipti në mënyrë të lavdishme, edhe pse ishin sklever. Edhe pse ishte e pamundur të dilnin, dolën në mënyrë të lavdishme nga vendi i Egjiptit. Në qoftë se tani, vëllezër të dashur, e kthejmë shikimin ton përpara se Zoti të ketë thuar Zoti Mojsiun, do të shohim një vepër, do të shohim një faraon të ashpër, të shohim disa njerëz që stërmundonin popullin e Izraelit. Populli i Izraelit ishte i lodhur tani me akoma edhe ata që lindnin mashkuj i vriste Egjipti dhe faraoni, dhe tani me populli i Izraelit nuk kishte asnjë shpresë shpëtimi, me asnjë shpresë bekimi dhe asnjë shpresë lumturie. Dhe të gjitha këta gjëra vazhduan kur i thirrën Zotit, duke i thënë: O Zoti, Perëndia jon, na shpëto. Nuk e dërojmë dot më këtë të keqe. Çfarë mund të bënte te Zoti? Çfarë mund të bëj Perëndia? Vëllezër dhe motra, Perëndia mundet të bëj gjithçka, mundet të shëndroj gjithçka, mundet që mallkimin më të madh, që mundimin më të madh, që fatkeqësin më të madhe, mundet të shëndroj Zoti në bekim të plot. Mund të shëndroj në gëzim të plot, mund të shëndroj në lavdi të plot. Ma kush ishte Mojsiu? Ishte një qëban tek Madjanitet, i cili kulloste delet e vjehrit të ti. Dhe me thënë, një njeri i pa vler, një njeri i pa njohur dhe një asgjë. Populli Izraelit kush ishte, asgjë nuk ishte. Një popull sklav, nuk ishte asnjë fuqi. Për kur Perëndia ndërhin, ashtu sikur se ndërhiri, atëherë gjërat ndërrojnë në mënyrë të dukshme. Atëherë gjithçka ndërron nga themelet. Sigurisht, dhe këtu është ajo që duhet të kemi kujdes, se kjo nuk bëhet nga njëri moment me tjetrin, por bëhet nga dita në dit, nga ora në orë, nga minuti në minut. Ma si bëhet? Bëhet kur Mojsiu, i cili kishte edhe përgjësin, i cili ishte, si kërësi është babaj që ka përgjësin është familjes, si kërësi janë pleqet që kanë përgjësin e kishës, si kërësi është kisha që ka përgjësin e pushtetit, kisha është ajo që e mirëmban njerëzimin në gjendje që ndodhët sot. Kur të ikë kisha, atëherë gjërat do të jenë tragjike, dhe do të bijen të gjithë njerëzit në duar të djallit, dhe do të mposhten nga djalli. Pra kur kryefamiliari, si pas asaj që Zoti i ka dhenë si premtim që të jetë koka e familjes, ti thërrasë Zotit, kur kisha i thërret Zotit, kur pleqt i thërrasin Zotit, kur kisha ti thërras Zotit,
kur njeriu t'i thërras Zotit, atëherë Zoti, ashtu sikur se tha atëherë, tha, e shikoi, e hodhi vështrimin e tij, pa mundimin e popullit, e shtriu dorën e tij të fuqishme në mënyrë që të shëndroi gjithçka sipas dëshirës së mirë, sipas mirësisë së tij, sipas dashurisë së Perëndisë, që të shëndroi mallkimin në bekim, vetëm ky mund ta bëjë këtë. Sigurisht dhe përsëris, kjo nuk bëhet për një moment nga një moment në një moment tjetër, por bëhet ditë nga dita në ditë, pak nga pak. Aq sa njeriu vepron, kaq edhe njeriu kujdeset, në kujdes të madh pra, duke qëndruar zgjuar, bashkë veprojnë me dëshirën e Perëndisë dhe shpejt e shpejt, edhe shpejt e shpejt, dhe dal nga dal, do të arrije Perëndia që ti përgatis të gjitha, që të jenë të gjitha të plota, të gjitha të gatshme dhe të rregulluara. Do të thënë çfarë? Zemrët e njerëzve të vinë, të jenë hapur, të kenë pranuar që të dëgjojnë fjalën e Perëndisë. Që urdhri i Perëndisë të arrijë tani në jetën e njerëzit në mënyrë të holësishme, në mënyrë që zemrat që janë të hapura të kuptojnë këtë fjalë të Zotit dhe pasi ta kenë kuptuar dëshirën e Perëndisë, të vazhdojnë nga dal dhe përfundimisht për një moment plotësisht të nënshtrohen dhe të dëgjojnë dëshirën të bindën Zotit. Dhe kur njeriu të arrijë që të jetë plotësisht i bindur dëshirës e Perëndisë, atëherë Perëndia ka mundësinë që të lafdëroj njeriun e ti, nësa ti populli, në atë familja apo në atë kish, tek ai njeri dhe në atë ambient që ndodhet, të lafdëroj emrin e ti dhe të sjellë rezultatin që është shëndrimi i plot, që është bekimi i plot i Zotit. Një gjë e cila është ajo që kërkohet nga të gjithë ne, përpara nga Zoti dhe pastaj ne. Nga ne kërkohet. E kërkojmë dhe duhet të jetë një, të jetë bekimi i plot në jetën time, në familjen time, në ambientin dhe në kish. E përsëris, bekimi i plot, kjo është ajo që kërkojmë. Nuk bëjmë gjë tjetër, nuk merremi dhe nuk diskutojmë për bekimin e Zotit, nuk bëjmë mbrapsht. Duam të hymë në qiell dhe të shijojmë, të marrim shpërblimin ton të plot. Gjithçka pra që Zoti ka caktuar, një gjë të bekuar për ne, atëherë ne në emër të Krishtit e kërkojmë, por me një kusht, që të kemi kujdes, që të ecni ashtu sikur se don Zoti, jo si të pasgjuar, por si të zgjuar, duke shfrytëzuar kohën. Mos shfrytëzoni pra kohën tuaj me gjërat e tjera, por përdorni gjithmonë kohën tuaj në mënyrë që të ecni dhe të jetoni tamam sipas dëshirës së Perëndisë. Dhe atëherë bekimi i Perëndisë do të jetë bekimi i caktuar nga Zoti, do të jetë tek çdo njeri nga ne i plot. Dhe kur them se bekimi Perëndisë, dua të them atë që Perëndia ka programatizuar për çdo njeri nga ne, sepse çdo njeri nga ne, çdo njeri ka marrëdhënie të ndryshme me Zotin, por Zoti është një, Perëndia është dashuri, Perëndia është dritë dhe njeriu me Perëndin janë një. Domethënë, do të bekoj, thot Zoti, do të shumoj, thot Zoti, ashtu sikur se yjet e qiellit dhe sikur se rrera që është në breg të detit. Dhe në emër të Krishtit do të bekohen të gjitha kombet. Në emër të Jezus Krishtit do të jesh shkaku që të bekohen të gjithë njerëzit në ambientin tënd. Është dëshira, është mendimi, është
premtimi dhe përfundimisht është dëshira e Perëndis, dëshira e mirë dhe e përkryer. Vëllezër dhe motra të mi, të vazhdojmë një jetë të re, të vazhdojmë gjëra të reja, të vazhdojmë me një frymë të re, me një mendje të Krishtit, të vazhdojmë një ecje të re. Të hapim dhe të zgjerojmë zemrën tonë, mos të shohim majtas apo djathas, shikimi jonë dhe dëgjimi jonë dhe kujdesi jonë dhe lutja jonë të jetë vetën në emër të Jezus Krishtit. Tek Jezus Krishti, tek fytyra e ti, tek fjalet e ti, tek premtimet e ti, dhe dhe të shohim në jetën tonë Krishtin të fuqishëm. Sa më besnik, sa më të palëvizur, sa më të themeluar në fjalet e Zotit, tek holësit e fjales e Perëndis, po të qëndrojmë, kaq më tepër dhe kaq më i lavdishëm do të zbulohet Krishti në jetën tonë personale dhe në jetën tonë familjare. Të mos dëgjojmë kotësi, të mos dëgjojmë fjalë të huaja përveç Ungjillit. Vetëm Ungjilli, asnjë njeri nuk ka mundësinë që të na drejtojë. Vetëm ngushëlluesi, fryma së vërtetës, vetëm Zoti është ai që na drejton dhe na këshillon, dhe mundet edhe don dhe duhet. Dhe askush, asnjë njeri nuk mund të na mësojë përveç se Jezus Krishti, dhe asnjë njeri nuk mund të bëhet princi jon përveç se Jezus Krishtit, i cili edhe don, edhe mundet, edhe duhet të na ndihmoj, edhe të na mësoj dhe të qeveris jetën ton. Dhe ne kemi një rast të madh që të themi gjithmonë në jetën ton, u bëft vullneti yt, si në qiell ashtu dhe në vaj. Amin.